Shumë thonë se goksima është ngjitse dhe nuk gabohen. Ekspertët janë përpjekur të zbulojnë se çfarë ndodh në trurin e njeriu që e nxit një veprim të tillë. Goksima sipas tyre është një formë e zakonshme e ekofenomena, imitimi në mënyrë automatike i fjalëve apo veprimeve të dikujt tjetër. Për të parë më qartë reagimin e trurit në një situatë të tillë, u monitoruan 36 vullnetarë të vendosur përballë personave që goksinin. Studimi i publikuar në revistën Current Biology tregon se disa prej pjesëmarrësve në eksperiment ju tha se nuk kishte probleme nëse bënin të njëjtën gjë, ndërsa të tjerëve ju kërkua ta frenonin këtë veprim. Kësisoj ekspertët kërkuan të shohin se si funksiononte korteksi motor primar dhe të masnin ngacmueshmërinë e tij. Pas kësaj, duke përdorur stimulimin e jashtë magnetik transkranial (TMS), u arrit të shtohej niveli i ngacmimit në korteks e bashkë me të dhe prirja e natyrshme për goksimin ngjitse. Ne di mende relativisht pak rreth këtij fenomeni, pohon me thjeshtësi Dr. Andrew Gallup, psikolog në Universitetin Shtetëror të New Yorkut, i cili ka kryer studime mbi lidhjen mes empatisë dhe goksimës. Por stimulimi magnetik përbën sipas tij një qasje të re në këtë drejtim, sepse tregon se fenomeni nuk ka të bëjë shumë siç pretendohet me aftësinë për të formuar lidhje emocionale me të tjerët.